Përshëndetje miq, ju përshëndes, unë Moza Elezi nga Turqi. Para disa ditësh, siç e keni dëgjuar dhe siç e ndiqni edhe nga media dhe nga televizioni, termetet e njëpasnjëshme që goditen në zonën juglindore të Turqisë hapën plagë të mëdha dhe me mbi 40.000 veta humbën jetën. Në mes tyre, në mes këtyre familjeve kemi edhe familje shqiptare. Pra tërmeti mori jetën edhe të shqiptarëve të cilët jetonin në Karaman Marash. Tërmeti i cili ra në Karaman Marash hapi plagë të mëdha në zemër të çdo familje, ashtu si edhe në familje shqiptare që banonin në Karaman Marash. Aty gjindeshin 300 familje shqiptare të cilët kanë më se 100 vite që banojnë në këtë zonë. Me këto familje jam njohur para një viti ku një nga zotërit i cili jeton të atje me mori në telefon nga Messengeri dhe më tha që dua të flasë. Kur e shikoj që më merë nga Karaman Marashi, thash, qëfar donë ky, përse më shkruan, qëfar donë të flasë dhe i thash, përdhëro, për qëfar donë të flisni, kush jeni ju? Më tha që unë jam shqiptar që jetoj në Karaman Marash, kam në nëntime 85 vjeqare që fletë shqip dhe donë të flasë me ty. Momentalisht u gëzova dhe direkt hapta Messengerin dhe bëra një bisedë të shkurtër me këtë familje. Akoma kam parasysh edhe në vesh zërin e nënës që sot ngeli në ngrimidhat të tërmetit, që Zoti e shpërblef në shpirtin e saj me në parajs, ku ajo më thoshte që unë jam shqiptare, ja, unë kam bukë, unë pi ujë, unë flas shqip, a je, si je mirë, a ke nën, a ke babë, prapo fliste me mua shqip, ajo nën e lindur në Karaman Marash 85 vjeçare, ku gjyqi i saj kishte ardhur nga trojet shqiptare. Dhe ajo nën kërkoi që unë të shkoj në Karaman Marash, pasi fola dhe me djalin e saj, dhe më tha që këtu gjindemi 300 familje, por 150 familje e din që jemi shqiptar, 200 familje e din që janë kurde, por edhe ato janë shqiptare. Dhe i premtova që do shkojnë në Karaman Marash të bëjnë qizime me të gjitha ato familje shqiptare që edhe ato që nuk e din që janë shqiptare. Programin i kisha që do shkojnë në ka një vit, jo sot nesër, por si që thonë e nesërmja kur nuk vjen, pra ndaj kur punën e sot me mos të lëmë për nesër, sepse e nesërmja është ajo që është humbje. Ndje me të vërtet kam një pendim të madhë në zemrën time, në shpirtin tim, sepse nuk shkova. Sepse nuk shkova, nuk më dha mundësia që të shkoj, e lash sot nesër dhe e nesërmja nuk po vjen, pra sepse sot ai tërmeti cili era me ta gjash shkur që ishin dy tërmetet të fuqishme njëri mbas tjetrës, fatkeqësisht i shuajtën këto lagje dhe ato familje sot nuk janë asnjë atë dhe disa janë të humbëra. Një nga ato familje të cilat u prek nga tërmeti që humbi familjen e tij është edhe shqiptari Mustafa Kaja Güler, i cili në tërmet humbi nënën e ti, babajnë e ti, djalin e ti. I dërgojnë kushëllimet e mija me dhimbje kësaj familje dhe i dërgojnë kushëllimet e mija të gjithë familjet e prekura nga tërmeti në Karaman Marash. Kushëllime! Burat e dheo të të thirë shinan, e pas shumë të mirë e shumë të gatimë.